Komedia Krimi është vetëm i imi, është vënë në skenë me regji të Driada Dervishit, ndërkohë që interpretojnë aktorët Linda Jarani, Olta Dako, Neritan Licaj, Rudina Dembacaj, Jozef Shiroka, Pierin Vlashi, Romir Zadha, Merita Smaja, Nikolin Ferketa, Frid Selmani, si dhe me pjesmarje në veçantë të Besnik Qinari. Aktori Shkodran rikthehet në skenën në Durrësit pas 50 vitesh. 50 vjet përpara kanë qenë në Durrës, edhe kena vash fazit bukura me Fadil Hasin, Morrem Hoxhin, me Rolland Koçin, edhe me tjetërit, lume të dashin, ma ishe starit, ma dhe më gjep palit, e me shumë aktorët njëzi i ka pasë gjithë më Durrësi me në Vernik Metin. Gjithë Vlashi ka kënë regjizori, famshëm edhe Hargjerama ma avon, shumë të mjerë, i ka pasë, Durrësi ka pasë regjizorët ma të mirë Shqipëri. Kjo është një komedi që përcjet mesazhe të shumta që nga emancipimi gruas, si dhe lojrat që bën për të fituar famë dhe para. Është komedi edhe situate, edhe karakteri, ka të gëshetuara të dyja shumë bukur në njëra tjetër. Cilat janë mesazhet që ajo përcjell? Mesazhet janë nga më të ndryshmet. Duke vazhduar me emancipimin i femrës, duke vazhduar pastaj me të gjithë lojrat që bëhen nga një herë brenda për brenda botës së artit për të fituar famë, për të fituar para, autorët me shumë inteligjencë e godasin çiktan të errët, gjithmonë me humor, edhe me situata të bukura. Komedia trajton shumë tema, por kryesorja është pyetja që ngrihet: deri ku mund të shkojmë për të arritur famën? Kjo komedi të fton pikërisht për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje. Çfarë jemi të gatshëm të bëjmë dhe deri ku ne shkojmë për famën? Nga ana tjetër, një temë shumë e rëndësishme është pikërisht një sistem drejtësie që lë shumë për të dëshiruar, gjykatës që duan të bëjnë karrierë, por pa qenë fare të aftë, dhe për të bërë karrierë janë gati të pranojnë edhe gjëra dhe krime të pabëra ose krime të sajuara. Komedia bazohet në veprën autorëve francezë, Georges Ber dhe Louis Vernouil. Ajo është sjellë në Shqip nga përkthyesja Odeta Hoxha.